Kosova po shënon 13 vjetorin e hyrjes së trupave të NATO-s që i dha fund luftës gati 2 vjeçare. Gjatë një vizite që po i bënte sot Kosovës, Komiteti Ushtarak i NATO-s u shpreh vendosur të përmbush misionin e tij për parandalimin e shtimit të tensioneve dhe shprehu mbështetje për bisedimet për zgjidhjen e çështjeve të hapura në Kosovë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Udhëhecësit e Komitetit Ushtarak të NATO-s thanë sot se forcat paqëruese mbështesin zgjidhjen e të gjitha çështjeve nëpërmjet bisedimeve, por do të ndërmarrin të gjitha masat për të ruajtur një mjedis të qetë dhe të sigurt në Kosovë. Këto komente u bën gjatë vizitës së sotme të këtij komiteti që përkoi me 13 vjetorin e hyrjes së trupave të KFOR-it në Kosovë, pra nga po largoheshin trupat serbe, që atëherë 12 qershori cilësohet si dita e lirisë së Kosovës. 13 vjet më pas Kosova është në vitin e 4 të pavarësisë së saj, ndërsa zyrtarët e NATO-s thanë se është synim i tyre që të vazhdojnë me planet për të mbështetur një rajon të sigurt, por edhe bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Kryesuesi i Komitetit Ushtarak të NATO-s, generali danez Knut Bartels, vlerësoi lart punën e paqëruesve në Kosovë, ndërsa dënoi dhunën e ditëve më parë në veri ku dy pjestarë të forcave të NATO-s dhe tre qytetarë serb u plagosen kur turmat e serbëve sulmuan paqëruesit pas një operacioni të forcave të KFOR-it për të larguar një nga barikadat e vendosura nga serbët në fshatin rudar të komunës së Zveçanit që lidh këtë qytet me Mitrovicën. Firearms can never be a substitute for constructive dialogue. Armët e zjarrit kur nuk mund të jenë zëvendësim për bisedimet konstruktive, pavarësisht se sa e vështirë mund të jetë situata, tha gjenerali Bartels, duke nënvizuar se misioni KFOR-it është i qartë. And KFOR will stick to this mandate and will take necessary actions. KFOR-i do t'i përmbahet këtij mandati dhe do të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për ta përmbushur atë, tha ai, duke nënvizuar se KFOR-i punon me të gjithë për të vendosur lirinë e lëvizjes në tërë Kosovën. NATO-ja, tha ai, do të vazhdojë misionin e parandalimit të tensioneve në terren dhe të ndihmojë ndërtimin e qëndrueshmërisë në rajon. Aktualisht në Kosovë ndodhen rreth 6000 trupa të NATO-s, ndërsa planet për ndryshimin e numrit të ushtarëve do të mbështeten analizat e holësishme të situatës ushtarake dhe politike. Rreth 50000 trupa të NATO-s u vendosen në Kosovë 13 vjet më parë, ndërsa numri i tyre është shkurtuar vit pas viti. Në Prishtinë vlerësohet se NATO-ja ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm jo vetëm në ruajtjen e mjedisit të sigurt, por edhe rindërtimin e Kosovës, e cila doli nga lufta me mbi 10000 të vrarë dhe rreth 5000 të zhdukur. Bashkë me forcat e NATO-s në qershor të vitit 1999, në Kosovë vendoset administrata e përkohshme e Kombeve të Bashkuara që ishte parashikuar të administrojë vendin për një periudhë 3 vjeçare. 9 vjet më pas, me 17 shkurt të vitit 2008, Kosova shpalli pavarësinë që kundërshtohet tashmë nga Beogradi, por të cilën e kanë njohur deri tash rreth 90 vende të botës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.